Faleminderit shumë i nderuar kryetarun. Sigurisht që shoqata Esnaf është një shoqatë mike personale për mua, sepse kemi një angazhim të jashtëzakonshëm të përbashkët, që nga koha kur kam qenë kryetari i Odës ekonomike, një angazhim të parafrimit dhe të ndërtimit të urave ekonomike të bashkëpunimit në mes të Kosovës dhe Turqisë, sigurisht që edhe marrveshja për drejtinë të lirë e cila është nënshkruar para pak kohës i kontribon në këtë drejtim raportet tona të mira politike dhe ekonomike të cilat janë në vijë më sipër për të ndërtuar dhe për të avancuar për çdo ditë më shumë. Çështja e fiskalizimit ka qenë një çështje që është ngritur shumë herë nga shoqata Esnaf, është ngritur nga shoqata zyrtarëve, është ngritur nga Oda ekonomike, është ngritur nga të gjithë dhe duhet ju them sot që shumë shpejt do ta bëjmë një zgjidhje. Unë besoj që në vitin 2014 do të hym me këtë çështje të zgjidhur dhe unë jam në komunikim të drejtë për drejtë me gjitha shoqatat që të gjejnë një zgjidhje e cila është zgjidhje e përballueshme për juve dhe zgjidhje e cila i kontribon formalizimit të ekonomisë. Është interes i komunës, është interes i qytetarëve të Prizrenit, është interes i zyrtarëve, i esnavëve, i gjithë neve që të kemi trajnime të suksesshme këtu. Sigurisht është bërë shpejt ky objekt i aftë për të punuar, sigurisht që sigurisht i të përcjellim edhe ato vajza për trajnimet e tilla, do të kemi edhe shumë e shumë aktivitete të përbashkëta për të bërë. Përcaktimi i Qeverisë Republikës Kosovës është që sektori privat ta udhëheq ekonominë, ta udhëheq rritjen ekonomike dhe ne qeveria do të dalim pak në rendin e dytë sa i përket kësaj, sepse roli ynë është për të krijuar ambient, ndërsa ekonominë duhet ta bën ekonomia. Kështu është edhe një gatishmëri edhe komunës, edhe qeverisë që të ndihmoj organizatat jo qeveritare, por edhe nga aspekti tjetër të krijoj një marrëdhënie që të krijojmë kushtet më të mira edhe afariste edhe për krahje investimeve. Dhe ju përfaqësues të shoqatave tjera, si dhe antart, mirë se erdhët. Në këtë mlioni gjithashtu të falenderoj edhe ministrin Jagzhillarit që prej fillimit ka qenë në përkrojet tonin, po posaçërisht edhe zotri Besim Beçaj, që para se në ardhë në ministri ka qenë kryetari Odës ekonomike dhe marrëdhëniet për nime fantastike edhe prej atit përkrahje nuk e ka ndërprej, gjithë nga ka për cjell, dhe në këtë ras duat të falenderoj edhe Odën ekonomike, hapsiren, të cilën do të shfrytëzojna për çështjet e trajnimeve dhe për çështjet e edhe seminareve të ndryshme të shoqatës ESNAF. Në anën e majtë këtu kena dhe disa trajnime apo disa punë tona që i bëjnë të shoqatës son, dhe të cila do të vazhdojnë edhe në këtë ndërtesën e re. Leoni, si i japim një ullë të mbarë dhe inshallah do të kemë për do të trajnime të sukseshme. Masi e kanë kulturimin ata duhet të përcjedhin.